Grekët shpresojnë të emra tradicional të politikës së tyre. Sondazhi i parë i zhvilluar vetëm disa ditë pas zgjedhjes së liderit të ri të konservatorëve Kyriakos Mitsotakis duket se ka sjellë ndryshime në preferencat e grekëve që shohin se ende vendi nuk po bën hapat e parë për daljen nga kriza ekonomike shumë vjeçare. I zhvilluar nga një kompani për gazetën së shtunës Parapolitika, sondazhi vendos në vend të parë Demokracinë e Re me 23.6% ndaj 19.9% të partisë qeveritare të majtëve Syriza. Në vend të tretë vazhdon të qëndrojë AA me 4.6%, e ndjekur në të njëjtën përqindje nga komunistët grek dhe më pas nga koalicioni demokratik i socialistëve të PASOK-ut me të majtën demokratike, që shkojnë në 4.1%.